Një kredi për një apartament në Tiranë, edhe kjo mund të mos jetë e mjaftueshme. Për të çmimeve të larta, shpesh të papërballueshme, pronarët e shtëpive nuk pranojnë më as të shesin me kredi bankare ose vendosin limit për vlerën e huas. Apartamenti nuk shitet me kredi. Apartamenti shitet me kredi deri 50% të vlerës. Janë këto përgjigjet më të shpeshta me të cilat po përballen qytetarët pasi interesohen për të blerë shtëpi. Një është për shkak se mund të jetë në situata emergjente, që i duhen parat shpejt dhe nuk është gati të shkojë nëpërmjet një procesi analizimit të pronës, analizimit të blerësit nga institucione financiare dhe të presi 1 muaj, 2 muaj, sado që mund të zgjasë kjo situatë dhe të marrë përsipër dhe riskun që kredia mos aprovohet. Po në rastet kur bankat financojnë me kredi deri 80% të vlerës së pronës, pse pronari duhet të vendos limit 50% apo një shifër tjetër? Gabimisht pronarët mund të joshen për të deklaruar jo vlera reale të transaksioneve dhe për të shmangur sadopak tatimin 15% mbi transaksionin me pasuritë e paluajshme. Një individ i cili tregton pasurinë e vet dhe është gati që të shkojë drejt për drejt nëpërmjet procesit të financimit nga një bankë, nuk do të kishte arsye të vendosë kufi se sa përqind prona do të financohen nga banka. Në fundi procesi është njësoj, si për 50%, si për 40%, si për 70%, banka do të bëjë analizën financiare të plotë. Duke caktuar limite për shumën e kredisë, shitësi kërkon të ulë vlerën e deklarimit me të cilën e shet pronën realisht, me synim uljen e shumës së datimit që do të paguaj për transaksionin. Do të ishte më e zgjuar edhe për blerësin edhe për shitësin që të mund të deklarojnë 100% vlerën e transaksionit dhe të ndanin bashkërisht barën fiskale. Nëse një apartament me vlerë fillestare 120.000 euro, i cili shitet 150.000 euro për diferencën prej 30.000 euro, paguhet tatimi 15% ose 4.500 euro. Por nëse ulet deklarimi i transaksionit, tatimi që paguhet është automatikisht më i lirë. Objektivi i pronarëve të pronave tashmë është që shitja e deklaruar e apartamentit të jetë në kufi me vlerën fillestare të pronës, në mënyrë që të mos paguhet tatim ose të paguhet një vlerë e ulët. Një skemë ngjashme është përdorur edhe nga ndërtuesit, të cilët abuzojnë me vlerat që deklarojnë në kontratat e shitjes, pasi i tregtojnë në kufi të referencës së caktuar nga qeveria si një mënyrë për të mos paguar shumë tatim.